Unë sam Melida Abdullah, dolazim iz Gračanice. Përshëndetje, unë jam Ajla Abdullah, jam nxënëse e klasës 12, edhe këtu jam marrë në Korabi Group, që është një trajnim special për pastiçeri. Bilo je lepo iskustvo, prošli smo baš onako kao u nekoj obuci snova. Učili smo dosta vrsti torti, dosta vrsta kolača. Mi radimo neke vrste, ali ove su sasvim drugačije. Pre svega, zahvalila bi se i organizatorima, zahvalila bi se i Korabiju koji su omogućili da pohađamo na srpskom jeziku. Që trajnim, kena mësu shumë receta të reja që nuk janë ato tradicionale, po janë pak ma të avancume dhe janë pak ma interesante. Nuk është që kena na i provoj atë shumë profesionale, po këtu i kena mësu teknika të ndryshme, përveç recetave të reja, një sens që më ka pëlqy është edhe praktika që e kena, edhe kom pas mundësi që unë vetë ato mi punu. Të gjitha vajzave të reja ju rekomandoj që marrën këtë kurs, pasi është një kurs aq i mrekullueshëm që mundesh me mësu edhe shumë sene të reja që me informatat e krijume këtu, mundesh ja mu punësu dikën ose me hapë veç një biznes tonin.